Të ndëruar besimtarë të dashur miq, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi të gjithë ju. Në ciklin e emisioneve tona Koha për Iftar, jemi zhvendosur sot në ambientet e Universitetit Bedër, ku do të bashkëbisedojmë rreth rëndësisë që Islami i jep edukimit të brezave të rinj. Dhe për këtë do të bashkëbisedojmë me doktor Skënder Bruçaj, kryetar i bordit të administrimit të Universitetit Bedër dhe njëkohësisht lektor në departamentin e shkencave islame. Profesor, cila është rëndësia që Islami i jep edukimit të brezave të rinj? Në fakt, unë besoj si besimtar musliman që ne duhet jemi krenar që i përkasim një bashkësie besimtare si urdhëresa parë hyjnore, ka ardhur pikërisht lexo. Lexo me emrin e Zotit, i cili krijoi gjithçka, i cili krijoi njeriu për një gjaku të ngjizur dhe lexo se Zoti ju të shme bujari. Domethënë rëndësia e edukimit në fen islame është thelpsore, është shumë e rëndësishme. Sepse edukimi si një proces që zgjat për gjatë gjithë jetës, është integruar shumë me vlerat universale, me vlerat e moralit. Edhe feja islame i sugjeron një besimtarëve që të jenë të përsosur në jetën e tyre, që të njohin vlerat universale, po të jenë njëkohësisht të jenë edhe shembull në shoqëri. Në qovë se në shikojmë në via me të gjëra, njëriu duhet i të ndërgjeshën për eksistensin e ti në këtë botë. Do më thënë njëriu në qovë se nuk është i vetëdijshëm për misionin e ti në këtë botë, nuk e ka përfunduar me sukses ciklin e ti si njëri. Dhe misioni i rëndësi, kryesori njëriu të është të di Zotin. Si mund të dish ti Zotin qovë se nuk kalon nda një procesi njohërish, në qovë se nuk lexon, nuk mediton, nuk ndjedh urdhresat fetare. Dhe më thënë, edukimi si proces është i lidhur shumë ngushtë me jetën e njeriut. Ne kemi shumë mesaje të profetit Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit, qoftë mbi të, që ju thot besimtarë musliman se edukimi, kërkimi dituris, është obligative, është diçka e detyrueshme që është një lloj procesi duhet na ndjek që në moshë të herët deri në momentin e fundit që i përkasim kësaj bote. Po thënë është një proces që ne nuk i shmangim dot, sepse është e lidhur ngushtë edhe me përsosmërinë e njeriu. Ne synojmë që të jemi njerëz të devotshëm, të fitojmë pëlqimin e Zotit, kërkuesit të gjithësisë, të jemi njerëz të përsosur që ti bashkangjitemi edhe konceptit që Zoti në Kur'anin Famëlar thotë që unë e krijova njeriu në formën më të mirë. Asjen i takvim, do më të ne synojmë që t'jemi t'i përshtatimi asaj kategorie që do t'jemi të pëlqyeshëm në praninë e Zotit. Do më të procesi i edukimit është shumë i lidhur ngushtë me besimtarët. Natyrisht, jemi në muajin e Ramazanit dhe muajin e Ramazanit synon të edukoj besimtarin në aspektin e formësimit shpirtëror, duke u privuar nga disa nevoja materiale dhe fizike që ai ka gjatë jetës tij. Në këtë kontekst, po në këtë muaj, çfarë sugjeroni në lidhje me edukimin, sidomos me edukimin fetar që duhet të jepet brezave të rinj më së shumti? Po keni shumë të drejtë. Në fakt muaji i Ramazanit është muaji i Kuranit dhe Kurani është një mesazh hyjnor që ka ardhur nga Krijuesi i gjithësisë për të gjithë ne. Është një detyrim, një obligim i çdo besimtari musliman që ta njohë mirë mesazhin e Zotit që ka për të. Ta njohë, ta kërkojë, të thellohet në atë dhe njëkohësisht të lutet që të jetë i aftë dhe i fuqishëm që këtë mesazh ta përjetësojë në jetën e tij të përditshme. Afirmiteti me Kur'anin njëkohësisht është afirmiteti me Zotin Krijuesin e gjithësisë. Prandaj muaji i Ramazanit si një muaj i shenjtë është një mundësi shumë e mirë për çdo besimtar musliman që të thellohet më shumë në këtë dimension. Mos harrojmë që njeriu është një krijesë sociale dhe ka nevoja të shumta, siç ka nevoja biologjike, ka dhe nevoja shpirtërore. Dhe ushqimi i shpirtit normalisht që është adhurimet, janë lutjet, janë edhe dimensioni shpirtëror që marrim ne kur futemi në dituri, në njohuri, sepse të qenit të ditur, të njohësh Zotin me gjitha dimensionet që Zoti, Krijuesi i gjithësisë dëshiron të njihet, është një
është një obligim i veçantë, por njëkohësisht është një është një dimension që njeriu e fiton vetëm se kur është në kërkim të diturisë. Ne po përjetojmë një epidemi pak ndryshe ose jemi në një në kohë shumë të vështira që shohim që shumë kush e ka humur pak shpresën për jetën dhe nuk e ka atë entuziazmin shpirtëror. Edhe nevoja shpirtërore janë më të fuqishme. Prandaj edhe gjatë muajit të begat të Ramazanit, meditimet ose soditja në votën shpirtërore të individit bën atë që të jetë më i fuqishëm, ta shikoj të ardhmen me shpresë dhe të lutet Zotit për mëshirë. Edhe është një moment kohor që duhet ta vlerësojmë të gjithë. Në fakt ne nuk i vlerësojmë, mendoj që shoqira jonë nuk i vlerëson sa duhet persona që angazhohen në fushën e edukimit, siç janë mësuesit ose lektorët ose udhëhesit fetar, sepse ato janë edhe arkitektët e të ardhmes së një shoqërie, sepse kontribuojnë në promovimin e vlerave islame, universale, humane të brezat e ri. Domethënë janë edhe kanë një përgjegjësi për kultivimin e këtyre vlerave shpirtërore tek brezat e ri. Edhe njëkohësisht në këtë lloj platforme është shumë e rëndësishme që edhe shoqëria ti vlerësoj komponentet ose autorët kryesorë të kësaj kategorie. Edhe për këtë muaj Ramazanit, për shumë është një rast shumë i mirë që ne të vëmë në lëvizje ta kërkojmë diturinë. Kjo mund të jetë në platformat e thjeshta, duke u angazhuar në po them edhe kërkimin e njohurisë në burime me referenca, por njëkohësisht edhe duke u bashkangjitur bashkëbisedimeve në atmosfera shpirtërore të ndryshme që mund bëhen nëpër mesgjise xhamish ose mund bësh nëpërmjet miqve të përbashkët kur njerëzit afrohen dhe bashkohen për të lexuar diçka ose për të ndarë pak informacion në lidhje me fen, në lidhje si ta njohim më mirë Krijuesin e gjithësisë, sepse aty bashkohet rahmeti dhe mëshira e Zotit mbi atë njerëz. Profesor Brushe, ju ka thatë pak më parë që edukimi në vetvete, nxënja është një proces i vazhdueshëm që vazhdon përgjatë gjithë ciklit të jetës. Pra nuk është një proces që fillon në një datë caktuar dhe mbaron në një datë caktuar. Natyrisht, shkolla parë është familja, edukatori parë është nëna, ose më saktë dy prindrit së bashku. Ndërsa me kalimin e kohës fëmia dërgohet në shkollë dhe në një farë mënyrë disa përgjegjësi delegohen. Mirpo shpeshherë hasim me raste ku ajo përgjegjësi delegohet dhe në një farë mënyrë delegohet me kompetencat të plota, të themi ku secili mundohet ta heqet përgjegjësinë nga vetë dhe t'ia delegoj tjetër. Ndërkohë, duke qenë siç e përmendët edhe ju, në kushtet e pandemisë, tashmë fëmijët janë në shkollë, por nuk janë në shkollë. Studentët ka 2 vite që nuk janë fare në auditorët e tyre dhe krejt natyrshëm ndodh edhe një shkëputje mes lektorit, apo mësuesit dhe nxënësit apo studentit. Në këtë kontekst, çfarë sugjeroni? Faktë është një proverb arabe që thekson që edukimi i fëmijëve fillon 20 vjet përpara se ato të lindin. Do të thënë është edhe procesi i edukimit të familjes ose edukimi i secilit nga ne si individ, si përkasim sa shoqërie. Familja si qeliza thelbësore e shoqërisë normalisht i ka rolin kryesor në procesin e edukimit. Por është e rëndësishme të theksohet edukimi duke u bazuar te një model. Do të thonë prindrit ose të rritit duhet të jenë model në vetvete. Do të thonë shumë e lehtë që t'ia delegosh procesin e edukimit komponentet e tjera, por ne jemi përgjegjës për procesin e edukimit personalisht për veten tonë, po edhe për fëmijët, për tri që i kemi për rreth, por në fillim duhet jemi tregojmë modelin tonë si individ. Në qoftë se ne do i lëmë fëmijët të angazhohen me orë të tëra në rrjetet sociale dhe ne nuk jemi të suksesshëm të tregojmë një alternativë angazhimin në procesin e edukimit ose të japim një mesazh ose t'i atashojmë me diçka të kuptim plot. Ne pastaj nuk do të arrijmë sukses implementimin e këtij procesi, sepse një nga problemet më të mëdha që hasin të rritë sotëm është edhe mungesa kuptimit, do të them, për jetën e tyre. Nuk arrin dot të japi një kuptim thelbësor të rëndësishëm ekzistencës së tyre si individ në shoqëri. Prandaj ato kanë shumë nevojë për mbështetje, kanë shumë nevojë për mbështetje bazuar në modele të suksesshme,
në modele interaktive, duke I përfshirë edhe në procesin e vendimarrjes ose në procesin e transmetimit të vlerave në shoqëri, duke I treguar raste pozitive, modele pozitive në shoqëri, sepse fëmijët tanë janë imitues të mirë, moderojnë dhe shikojnë shemoj që I kanë përpara. Dhe familja këtu ka një rëndësi shumë të madhe, sepse në qovë se ne nuk arrim do t'i japim atë rëndësine të gjetjes e kuptimit për eksistencën e tyre, ai dimensioni ose bushtuku eksistencial që ekziston të secili tek ne, do krijonte një problem si rrjedh pastaj në rritjen e stresit, në problemet e tjera shoqërore edhe në individ që kanë probleme me harmoninë me vetveten dhe gjithmonë do jenë të kërkim të diçkaje që nuk do të jenë sigurt se çfarë kërkojnë për veten e tyre. Prandaj procesi I edukimit duhet bazohet edhe në vlera, duhet të bazohet edhe në modelet e suksesshme, duhet të ketë edhe kryesisht kuptim. Po mbi të gjitha duhet bazohet kryesisht tek njohja e Zotit me gjithë virtyteve që posëton Zoti krijuesi I gjithësisë, sepse nëse në një proces edukimi mungon Zoti, mungon krijuesi I gjithësisë, aty ka diçka mangut. Do të thonë është sikur ato që gjithë ato tullat e timurit do zhbëhen nëse ne nuk do vendosim ekzistencën për të njohur Zotin, njësimin në lidhje me ekzistencën e Zotit dhe kjo është një përgjegjësie që njëkohësisht edhe familja e ka në fokus edhe nuk është vetëm përgjegjësia e leadershipit fetar ose përgjegjësia e njerëzve që angazhohen në predikime fetare, por kryesisht është përgjegjësia e çdo individi që është në fushën e edukimit që në thelb të këtij procesi të ketë njohurit mbi ekzistencën e Zotit krijuesit të gjithësisë. I nderuar, edhe vetë Allahu në Kur'an e thekson diferencën që ka ai që di me atë që nuk di, dhe thot që asë njëherë nuk janë të barabartë, dhe natyrshëm thekson edhe rëndësin që ka dija, njohja. Ndërruar, unë do të pyesë, duke qënë se jemi edhe në një ambient të universitetit, gjatë kësaj periudhe, sa keni ndjerë mungesën e studentëve? Kjo është një pjesë interesante. Në fakt dhe nuk kur flasim për procesin e edukimit, është një proces interaktiv, është një proces dinamik dhe prezenca e studentëve është domosdoshme, sepse ndryshe ndodh një proces monoton dhe duket sikur nuk I ke arritur atë qëllimin e saktë. Kjo ka qenë një nga dezavantazhet më të mëdha jo vetëm për ne, kryesisht që jemi në fushën e edukimit, në fushën e arsimit, po edhe për vetë studentët, dhe mungesa e studentëve në një universitet që është studenti është thelbi i procesit edukimit, thelbi I universitetit, është një mungesë shumë e madhe që të gjithë e kemi ndjerë. Por në gjithëkohë kjo situatë na ka bërë edhe me vetdije duke na bërë më të rëndësishme disa procese që ne I marrim të mirëqena, si që është për shëmull procesi edukimit në praninë e studentëve ose rëndësia e komunikimit me të tjerët në raport duke vlerësuar se cilin e vendin vetë njëkohësisht po duke pasur të përballë, sepse kur je në ambient dhe emocionet dhe ndjenjat dhe je më I afër dhe për ta vëzhguar edhe për të krijuar një lloj komunikimi me individin që ke përreth, sepse njeriu si qenie sociale është merr kuptim kur është në komunikim, në ndërveprim me të tjerët, sepse kjo I jep një dimension më të fuqishëm më social njeriu, bëhet më ndërgjeshëm ndoshta për hallet, për nevojat që ka, bëhet më ndërgjeshëm për mënyrën se si mund ta ndihmoj ose si mund t'i jap një mbështetje më të madhe në aspektin social shpirtëror, po edhe në aspekte të ndryshme. Do të thon mungesa e studentëve në procesin e edukimit është një mungesë shumë e madhe. Unë lutem Zotin kryesi të gjithësisë që edhe kjo epidemi të marrë sa më shpejt, po njëkohësisht edhe studentët t'i afrohen auditorëve dhe mundësi nxënësit të dijes në vija të përgjithshme, që të gjithë jemi nxënës të dijes, sepse edukimi e thamë që është një proces I gjatë gjithë jetës, patjetër që duhet jemi në të bëhemi pjesë e tërezave të dijes. Një tërezë e dije mund të jetë një tërezë mes miqesh kur bashkohen dhe flasin për gjëra që I përket
njohjes e Zotit ose për të, për gjithë ato mirësi që Kryesi i gjithësisë na ka dhuruar, që ne i marrim për të mirë qenë. Normalisht që në praninë e Zotit ato që din dhe ato që nuk din nuk janë një lloj, sepse ai që din tregon më shumë respekt ndaj Zotit, është më shumë i ndërgjeshëm për gjithë mirësitë, begatitë që Kryesi i gjithësisë i ka dhuruar, dhe njëkohësisht edhe ekzistenca e tij si individ në shoqëri merr më shumë kuptim, sepse është më i ndërgjegjshëm për përgjegjësi që ka. Njëkohësisht, dhe këtë përgjegjësi njeriu e shtyn me qenë më shumë modest. Se sa më shumë të dish, sa më shumë të jesh i aftë të thellosh në njohuritë, në lidhje me metafizikën, me spiritualitetin, në lidhje me njohjen e ekzistencës së Zotit, aq më shumë e kupton që ti ke nevojë të dish. Aq më shumë bëhesh më i përulur, më modest për të kërkuar, për të thelluar në detyri dhe që është më rëndësishme mendoj për ta ndarë këto detyrime të tjera. Sepse siç me që jemi në muajin e bekat të Ramazanit, siç është një lloj detyrimi fetar ndarja pasurisë me dobëket me njerëzit në nevojë, njëkohësisht edhe pasuria e rëndësishme që është detyria ose njohuritë e veçanta që kemi, është një përgjegjësi e secilit për ne për ta ndarë atë me të tjerët. Prandaj edhe dituria dhe procesi edukimit është një proces i sa dhe japim, aq edhe marrim. Edhe kjo e bën më të bereqeshëm, si thuash, procesin e edukimit, duke u kthyer tek pyetja juaj që sikur student marrin nga ne dhe ne marrim nga studentët, sepse jemi të gjithë pjesë e atij një procesi të mësuarit në formë interaktive që nuk bëjmë dot pa njëri tjetrin, jemi dy pjesë të një bashkësie të tërë. Natyrshëm edhe ne i lutemi Zotit që edhe kjo pandemi të marrë fund sa më shpejt, dhe edhe studentët, por edhe nxënësit, ato që nuk e vazhdojnë dot mësimin, të kthehen në klasat e tyre. Përmendet pak më parë një proverb arab që edukimi i fëmijës fillon 20 vite para sa i të lind. Pra, qysh me edukimin e individit që nesër do të bëhet prind. Edhe janë pikrisht të themi këto student që nesër do të bëhen edhe prind. Shumë prind, ose të them se cili prind, ka një moment kur mendon se po bën diçka gabim në lidhje me edukimin e fëmijës ti, ose diçka nuk shkon, referuar edhe shumë rrethanave të se cilës familje, dhe janë në kërkim të modelit, apo të një shembulli, që në shumë raste, natyrisht edhe Umar radiallahu anhu thot, mos i edukoni fëmijët, thjesht edukoni vetët, sepse ato gjithsesi do t'ju imitojnë juve dhe do t'ju ndjekin juve. Çfarë sugjeroni në lidhje me fazat e edukimit të fëmijës, sidomos me fazat më të hershme, kur fëmijës duhet t'i jepet një farë mënyre edhe ai ushqimi, edukimi i besimit? Për ato që janë prindër dhe janë prindër të fëmijëve mosha të afër adoleshencës, vjen një moment që të gjithë futemi pak a shumë në dyshime që nuk e kam arritur ndoshta me sukses këtë proces për edukimin e fëmijëve ose të rive që kemi përreth, sepse ne duhet të kuptojmë shumë mirë dhanën psikologjike, sociale, zhvillimin e fëmijëve në fazat të ndryshme të jetës. Domethënë, edukimi ka një anë shumë të rëndësishme që nuk mund të themi se do e arrim një proces të suksesshëm edukimi nëse nuk përfshijmë aspektin e pedagogjisë. Domethënë, nëse nuk përfshijmë brenda njohuritë në lidhje me njeriu, se si njeriu e percepton më mirë informacionin, ose si e përjeton këtë informacion dhe format më të mira të mësuarit. Domethënë, njëkohësisht edhe prindërit patjetër që duhet të jenë më të ndërgjeshëm për të lëzuar në lidhje me aspektet pedagogjik në formën e edukimit të fëmijëve. Por ajo çfarë është më e rëndësishme, mendojnë që në radhë parë duhet bëhen shembull model për veten e tyre. Sepse fëmijët tanë, si thush, herojt e fëmijëve janë prindrit. Edhe si ndodh që ne zhgënjemi më shpejt kur shikojmë gjërat jo të dëshiruara që bën nga herojt, nga ato që ne i mbajmë si udhëfyesit në jetën tonë, zhgënjimi është shumë i madh i fëmijëve në raport me prindit. Prandaj, përgjegjësia tek prindët është me qenë një model më i mirë, një shembull më i mirë për fëmijët, që në aspektin e përjetësimit të atyre vlerave që ato mendojnë t'i transmetojnë fëmijëve të tyre. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse
fëmijët ndjekin këtë model. Ky është raporti më e rëndësishëm kryesor, por çdo gjë nuk përfundon në familje. Prindërit kanë përgjegjësi edhe të gjejnë faktorët e tjerë sociale që t'i tregojnë në procesin e edukimit të fëmijëve. Këto mund të jenë ambientet e shkollës, ambientet e të ndryshme të objekteve të kultit, angazhime sociale me fëmijët të njësoj gjithë moshë, edhe më tepër duke i treguar edhe fëmijëve të tyre pjesë të ndryshme të shoqërisë ku mund të angazhohen nëpërmjet aktivitete të ndryshme sociale, humane, kulturore, sepse individi është një krijesë që ka nevojë për një lloj komunikimi interaktiv me të gjitha elementet të shoqërisë. Do të thonë nuk mund të edukohet njeriu izoluar në një shtëpi të vetme bashkë me familjen se ka nevojë për komponente të tjera. Do të thonë nëse e themi pa me një fjali pak më ndryshe, prindit duhet të jenë menaxherë të mirë të një situatë dhe ta shikojnë edukimin e fëmijës në një platformë më të gjerë, duke u përkujdesur me çdo komponent që futet në jetën ose sociale të fëmijëve të tyre, sepse nuk mund t'i lëmë fëmijët të mbyllur me orë të tëra në hapësirat e internetit, pa qenë të vetëdijshëm si harxhon kohën, pa qenë të vetëdijshëm me hobit ose me dëshirat specifikat ose me idealet që kanë fëmijët tanë. Ndonjëherë më vjen shumë keq kur ne dëgjojmë për rreth që ka shumë prindër që jetojnë me fëmijët e tyre, por nuk i njohin fëmijët. Ne harrojmë që edhe ato kanë personalitetin e tyre, kanë të drejtën për të zgjedhur, për të vendosur, për të pasur idealet e tyre. Më shumë ne duhet t'i kuptojmë, t'i njohim, mos i qetërsojmë në mënyrën autokrate, sepse pastaj do lëndojmë personalitetin e tyre dhe nuk do jemi suksesshëm në procesin e edukimit në familje. Pra prindërimi është një profesion full time, nuk është një diçka që mund ta bësh thjesht part time. Profesor Bruçi, unë ju falenderoj për bashkëbisedimin dhe për këshillat tuaja shumë të vlera për të gjithë ne. Të nderuar besimtarë, të dashur miq, edhe sonte erdhëm në fund të një pjese tjetër të emisionit Koha për Iftar. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju le të takojmë nesër më. Paqja dhe shpëtimi i Zotit qofshin me gjithë ju.